Ndërtimet e reja në fshat do të kenë tipologji të njëjta arkitekturore. Ministri për pushtetin vendor, Arbian Mazniku, thotë se bashkë me thjeshtësimin e leve të ndërtimit, bashkit do të kryojnë modele tip banesash, projektet e të cilave do të ofrohen falas. Këto shtëpi nuk i ngjajnë as njëra tjetrës. Kjo është Bathoria, një prej zonave të Tiranës të ndërtuara mes informalitetit dhe të pa harmonizuara. Fshatrat e rinj që do të ndërtohen, do të ngjasojnë pothuajse me këto pamje që u përkasin fshatrave të Europës. Ministri i Shtetit për Pushtetin Vendor Arbian Mazniku thotë se në bazë të lejeve të thjeshtëzuara në Shqipëri shumë shpejt pritet të ngrihen fshatra me tipologji të njëjtë objektesh, me stile të njëjta arkitekturore. Ne kemi nduar të thjeshtojmë procedurën e ndërtimit në këto zona, ku bashkit të kryojnë modele tip banesa, që thot një model 1+1, 2+1, 3+1, bashkit kanë drejt të zgjedhin sa modele që ato gjykojnë të arsyeshme, por edhe duke sjellë deri diku në një pjesë zona rurale një farë unifikimi të objekteve që janë me një model arkitekture të ngjashëm, pak a shumë, në mënyrë që mos kemi një objekt ndryshëm me një objekt ndryshe. Projektet e banesave do t'u ofrohen pa pagesë qytetarëve. Këto modele të jenë të gatshme pranë bashkisë dhe bashkia ketë mundësi të ofrojë këto modele qytetarëve që kanë nevojë për një banesë specifike, pa pagesë modelin dhe lehtësimin në procesin e aplikimit, periudha e përgatitjes nga ana e aplikantit, bërja e projektit, bërja e gjeologjisë tokës, bërja e dokumentave të tjera që duhen për aplikimin e lejes, do jenë të gatshme pranë bashkisë. Nëse dikush dëshiron të ndërtojë një stil tjetër banese, ai nuk do të privohet nga kjo e drejtë. Sigurisht kjo nuk i limiton të drejtën çdo banori që do të ndërtojë një objekt si gjykon vetë ndërtoj atë, por atëherë ai do të ndjekë procedurën normale, standarde të aplikimit. Tipologjitë e banesave pritet të jenë të ndryshme në zona të ndryshme të vendit. Bashkitë do të ruajnë autonominë vendore për përzgjedhjen e tyre. Sigurisht kur vim ke çështja e vendosjes modeleve tip, ne mendojmë që do jenë ndryshme ato që janë në më afër derit, ato që janë më në mal, ato që janë në zonë fushore, ato që janë në fushë më kodrinore, dhe bashkitë do kenë mundësi që të vendosin vetë për zonat ndryshme modele tip që duhet të kenë për territore specifike të ndryshme brenda bashkive. Qeveria ka menduar t'i lehtësoj procedurat e lejeve të ndërtimit në zonat rurale. Shkurtohet shumë dhe pjesa përpara marrjes lejes, sepse tipikisht marrja e një leje ndërtimi pasi ti ke bërë aplikimin dhe i ke gjithë dokumentat në rregull, merr sot edhe 60 ditë. Mazniku shpjegon se lehtësitë për këto leje kanë qenë një kërkesë pothuajse të gjitha bashkive dhe u evidentua në mbledhjen që kryeministri mbajti pak kohë më parë me kryebashkiakët në Shkodër.